Ambasada franceze që në orët e pare të mëngjesit të së hënës ka hapur dyert për të gjithë ata të cilët duan të lënë një shënim në librin e ngushëllimeve për të gjithë viktimat që humbën jetën në sulme terroriste ditën e premte në Paris. Për të shprehur ngushëllimet për viktimat e sulmit terrorist në Paris, ditën e premte në ambasadën franceze në Tiranë ishin mjaft personalitete të fushave të ndryshme në vend. Ngushëllime përcolli edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka dhe kapiteni i kombëtarit shqiptar Lorik Cana. Ngushëllimet tona për humbjet e ngjarjeve të fundit dhe solidaritetin ton në këtë ditë të vështira për ta. Si qytetar dhe si njerëz që do shkojmë të luajmë në Francë Europianin dhe do shkojmë pa frikë për ta luajtur atë Europian atje. Do të japim çdo kontribut për të mirën e njerëzve dhe për të mirën e paqes. Vlerat tona dhe si vend dhe si shoqëri do mbahen dhe siç e thashëm më sigurt që ne bashkë me tifozat tonë do ikim atje të festojmë bashkë me francezët. Në nder të viktimave të sulmeve terroriste në Paris, flamuri shqiptar është sulur në gjysëm shtiz në të gjitha institucionet kombëtare dhe e gjithë Shqipëria sot ka qenë në ditësie. Për të shprehur ngushëllimet në ambasadën franceze ishte edhe nën kryetaria e kuvendit Valentina Leskaj. Njëherësh për shprehur solidaritetin, unë besoj që është një detyrim dhe obligim i çdo qenie njerëzore, i çdo njeriu qytetari të thjesht, e natyrisht çdo politikani, sidomos për këtë rast, sepse jo rastësisht është goditur zemra e lirive njerëzore. Ditën e premte 128 persona humbën jetën në Paris, si pasojë shtatë sulmeve të marra përsipër nga organizata terroriste ISIS.